Lëngu i karotës efekti jashtëzakonshëm që ka në shëndetin e njeriut. Lëngu i karotës njihet tashmë prej 400 vitesh për popularitetin e veçantë që ka fituar vetëm në shekullin 20. Por përse ka ndodhur kjo? Lëngu i karotës dhe përfitimet për shëndetin tonë. Është zbuluar që ai pastron mëlçin. Lëngu i karotës pastron organizmin në mënyrë efektive nga ndotjet. Organizmi pastrohet aq intensivisht nga ndotjet që janë nxjerrë jo vetëm me antieshqitjes dhe urinës, por edhe nga porët e lëkurës. Këto ndotje të shkrira përmbajnë pigmentin e verdh ose portokalli, prandaj lëkura nga ndonjëherë zverdhet. Kjo vetëm dëshmoreth një procesi tjetër intensiv të mëlçisë. Shëron kancerin, lidh radikalet e lira, shëron efektivisht formimet e tumorve të reja, shëron sëmundjet e stomaku dhe të zorve. Fakti që lëngu i karotës shëron ulçera dhe tumore është zbulimi i shekullit 20. Në fakt, është hipotezë që një prej shkaqeve kryesore të formimit të ulçerave dhe tumoreve është ngarkesa e vazhdueshme e sistemit nervor, sidomos gjatë fëmijërisë. Prandaj mjekimi këtyre sëmundjeve duhet të fillojë me sqarimin e shkaqeve, të cilat kanë stimuluar acarimin e sistemit nervor, urrejtja, frika, zilia e të tjerë. Stabilizon tretjen dhe metabolizmin. Ndihmon të shërohesh nga sëmundje të ndryshme të lëkurës, për shembull, në rastin e pranit të shumë forunkujve, puçrave në lëkurë, pezmatim të lëkurës e të tjerë. Nxjerr jashtë gurt e thëmthit, pastron gjakun, forcon zemrën dhe sistemin e qarkullimit të gjakut, forcon organizmin, sidomos në rastin e ftohjes. Nëse keni rrufë, pikoni në hund lëng karote 3-4 herë në ditë. Lëngu i karotës ndihmon në rastin e lodhjes, shton oreksin, forcon dhëmbët dhe mishrat e dhëmbëve. Lëngu i karotës ndihmon në rast e lodhjes, shton oreksin, forcon dhëmbët dhe mishrat e dhëmbëve, përmirëson shikimin, të çliron nga stresi, këshillohet në rastet e depresionit, përdoret edhe për të shëruar shterpësin, papjellorin. Çfarë përmban? Përmban vitaminën PP, B2, B6, C dhe E, shumë hekur, kobaltin, bakër, beta-karotin, që e bën atë një nga mbrojtësit më të fortë i imunitetit. Ai forcon membranat mukoze në të gjithë organizmin, duke e mbrojtur atë nga hyrja e viruseve dhe baktereve. Gjithashtu vepron si faktor të kopimit të gjeneve në bërthamën e qelizave. Metabolizmi mund të stimulohet dhe aktivizohet vetëm nga karotina. Lëngu i karotës ka gjithashtu shumë vitamina. A i stimulon sintezën e aluminit dhe inkurajon në rritje në organizmit. Prandaj është shumë i këshillueshëm për fëmijët e prapambetur në aspektin fizik dhe mendor. Lëngu i karotës është gjithashtu burimi pazëvendësueshëm i selenit. Seleni është mikroelementi më i rëndësishëm për të mbajtur funksionimin e shëndetshëm të imunitetit. Ai mbron qelizat dhe proceset e liga. Lëngu i karotës mund të përdoret së bashku me ndonjë lëng tjetër. Përdorimi. Sipas shëndetit individual të personit, ai mund të përdor lëngun e karotës nga 0.5 deri në 3-4 litra në ditë. Nëse pini për ditë gjysëm litri lëng karote, organizmi juaj do të marrë një sasi të mjaftueshme të kalciumit. Nuk këshillohet të teproni me lëngun e karotës sepse në rastin e mbidozimit të karotinës zverdhet lëkura. Duke mjekuar veten me lëng karote, duhet përjashtoni plotësisht nga menuja juaj produktet që përmbajnë sheqer, nisështet dhe çdo lloj mielli. Mbani mend që lëngu i karotës duhet jeti pastruar plotësisht nga pjesat e thata, çfarë është e mundur vetëm duke përdorë shtrythësen elektrike.